Unë jam doktoresha Rajmunda Alili nga Radem Clinic, specialiste e protetikës stomatologjike, së bashku me doktor Albanin, kirurg maksillofacial i klinikës tonë. Kemi 10 vite që e përdorim Modi implant dhe jemi tejet të kënaqur me performancën klinike të këtyre implanteve. Si fillim, kriteret e përzgjedhjes së implantit kanë qenë tejet larta, mirë po Modi i ka plotësu gjitha kërkesat e tona, tu e përfshi pikën e parë, që është osteointegrimi me kockën, që është njëra ndër problematikat më të shpeshta në kirurgji, mandej adaptimi margjinal, që është jashtëzakonisht i mirë, mundësia e përshtatjes të të gjitha punimeve protetikore, tu i përfshi urat e zirkonit edhe protezat mbi implante, të cilat kanë një përshtatje të jashtëzakonshme në mes abutmentit dhe implantit dhe mes punimit fiks të implantit. Prandaj gjithmonë Modi është zgjidhja e krejt rasteve tona klinike edhe zgjidhja e gjitha problematikave tona. Duke e marrë për bazë feedbackun pozitiv që e kanë implantet e Modit, Modi mbetet ndër zgjidhjet afatgjate dhe më të mira prej gjitha implanteve që kemi në tregun tonë.